Një 36 vjeçar i arrestuar mbrëmjen e shkuar në Lezhë pasi qarkullonte me armë zjarri ishte i pajisur me antiplum dhe qeleshe në kokë në momentin e ndalimit nga policia. Antonio Leka u prangos nga policia në kuadër të operacionit të koduar lavazhi, teksa u dhëtonte me automjetin e tij nga zona e Milotit në drejtim të Lezhës. Gjatë kontrollit, forcat e rendit gjetën arsenalin e armëve, një pistolet, një automatik blind shpues, 550 fishek luftarak, një pal dyrbi, një antiplumb ushtarak, një thik, një çantë ushtarake, 75 gram lëndë dyshuar narkotike kanabis dhe rroba kamuflazhi. Pas shoqërimit në polici, 36 vjeçari ka deklaruar se ishte nisur për të vrarë politikanët e Lezhës, por pa folur me emra. Gjithashtu në media kanë qarkulluar informacione se 36 vjeçari vuante nga probleme të shëndetit mendor, të cilat nuk janë bërë të ditura ende në rrugë zyrtare. Për shkak të sekretit hetimor, duke qenë se ngjarja është nën hetim, nuk jepen detaje të tjera në lidhje me motivet dhe objektivin e synuar nga i arrestuari. Ky shtetës se rezulton i arrestuar edhe në vitin 2015 për lëndë narkotike.